Do të ikon mjekt. Na i kanë mbyllë sytë, na kanë qitë me sy mshilë kësajde, na shku, na ka unë ka një supë pa kryp. Ato edhe s'na ka lënë mu pastru hiç, me na shku pi shpi me që të rrëbe, qatë natën, në 12 natë i kanë marrë Az, Azizin, Bërhonin, taj dita 14 që i kanë marrë, i kanë çu në burg. Edhe. Si i keni përjetu krejt këto momente, a i keni ndihmu njëri tjetrit kur keni qenë brenda? I kena ndihmu. Edhe jo di qysh, i na kon të lidhun, a? I na kon të lidhun krejt. Aja ditë kur s'harrohet, nëse harroj kur, kur s'harroj. As inshallah kush më nuk e pret. Edhe njot, të parët i na minatorët që kena nis, a jena met mramt. Qëtu, po thujnë do që jenë pajtu gjaqet. Ja kanë, ajo në, ajo në, ajo në. Pajtimi i gjaqeve që kanë pas gjinja gjak, gjak, ja ka fal gjakun, hu falë kohë minatorëve, dhe që kanë hasmi ka duhen, unë janë gjinja gjallë. Ata që, që, që edhe ka hunë fali kjo gjaku, dhe çka ka duhen fali kohë minatorëve, që tu ka nisë pajtimi i gjaqeve. Me çfarë qëllimi keni hyrë në këtë grevë? Na i që ndru kushtetuta 74 Ta shkollat, fakultet më kuptohet krejt tana, shkollat të mbyllën, fakulteti krejt ato në rrugë kushtetuta ato, gati jena konë si republikë, tani s'na met kurgjë n'dorë. Gjatë periudhës kur keni qenë brenda në minierë për rreth 7 ditëve cekët, a keni pas komunikim me familjarët jashtë, qysh keni arrit me i bo krejt komunikimet? Jenë ardhë, këtu kanë vetë, jenë ardhë familjarët kanë vetë, për shembull kanë vetë, na kanë përkrah krejt, këtu ka pas familjarë, pa familjarë, jenë ardhë, pej rreth rreth Kosovës jenë ardhë studenta, na kanë përkrah studentat, ata janë hi n'grevë atje. Unë jam konë nëntë.